Zbardhën detaje të reja nga të shtonat me armë në Shkodër. Gjatë orëve të mbrëmjes së djeshme, qyteti i Shkodrës u trëndit. Së fundmi detaje të reja kanë dalë në lidhje me ngjarjen që ndodhi mbrëmë. Teksa ishte duke ecur në zonën e pedonales në Shkodër, një 35 vjeçare u plagos në këmbë, pasi në rrugë pati të shtona me armë. E plagosura quhej Liliana Jeremia. Sipas informacioneve paraprake, të shtënat kanë nisur pasi dy grupe të rinj janë përplasur me njëri tjetrin. Në momentin që dy grupet janë përplasur, 35 vjeçarja ishte duke ecur së bashku me motrën e saj dhe të dy kunetrit. Ajo u plagos në këmbë dhe po fat të mirë është jashtë rrezikut për jetën. Po ashtu bëhet e ditur se një nga kunetrit ka shpëtuar sepse plumbi ka përshkruar pantallonat në pjesën e këmbëve. Në vendin e ngjarjes, policia gjeti 10 gëzhoja.